الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. فلم دريم دلف دريم تكون الله جل شانه kriju si të çdo sendit, bëmirë si të pakufishëm, mëshiru si të përgjithshëm, që na bëri musliman dhe që na bëri pjestar të umetit të pejgamberit të fundit, umetit të Muhammedit a.s., të cilën e dërgoj si mëshiruos, përgëzuos dhe mësuos për breznat të arshëm. Zoti ndërgoj bekimet tua mbi shpirtin e Muhammedit a.s., mëshiro atë familjen e ti, shokët e ti, dhe të gjithë muslimanët të cilët kanë ndjekur dhe ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begatitë e Zotit qofshin mbi të gjithë ju. Teleshikues të nderuar, edhe sot jemi bashkë në këto momente të bukura të kësaj dite të agjërimit, që edhe sot të vazhdojmë me emisionet tona, tema të ndryshme islame, për të cilëve padyshim se të gjithë ne do të fitojmë dhe do të mësojmë shumë. Pra jemi në muajin e bekuar të Ramazanit, që është edhe muaj i pendimit, muaj ku besimtarët duhet të drejtohen Allahu Xheleshanuhu dhe të kërkojmë falje tek ai. Allahu Xheleshanuhu në Kur'anin famëlar thot: O ju që keni besuar, pendoheni tek Allahu me një pendim të sinqertë në mënyrë që Zoti juaj të largoj prej jush të këqijat dhe të ushtin në xhenet në të cilën rrëdhin lumej. Po ashtu pejgamberi alayhis salam në një hadith të tij thot: Allahu edhe më tepër gëzohet për pendimin e robit të vet sesa gëzohet ndonjëri prej jush kur do ta gjente devën e humbur në shkretir pa ujë dhe pa frite. Prandaj të rishikues të nderuar, ne sonte inshallah në këto momente të bukura të kësaj dite të agjërimit me misafirin ton të të mundohemi të flasim rreth vlerës së pendimit për të kuptuar se kur duhet të pendohet dhe kush janë ato njerëz të cilët duhet të pendohen tek Allahu Xheleshanu e në veçantë në këtë muaj të bekuar, në muajin e Ramazanit që është edhe muaj i mëshirës dhe i faljes së Allahu Xheleshanu. Pra për këtë temë ne sonde kemi ftuar hoxhën e nderuar Xhezahir Efendi Durmishin, imam në fshatin Senakos. Hoxhë nderuar, mirë se vini në misionin Shkëndija të Udhëzimit. Mirëse u gjetëm. Ne në fillim përmendëm temën për të cilën do të diskutojmë me shpresë se teleshikuesit tanë do të mësojnë më tepër dhe do të kenë dobi prej saj. Përmendëm se do të flasim inshallah për pendimin, për atë që duhet çdo musliman të kërkojë falje tek Allahu Xheleshanu dhe të pendohet. Prandaj në fillim a mund na thuani se çka është pendimi dhe çka nuk kuptojmë me pendim? Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Falëndërimet dhe hamdi i takojnë Allahut Dhul Xhelal, krijuesit të pashoq. Salavatet e përzemërt i dërgojnë Muhammedit alayhi salatu wassalam, familjes së tij fisnike edhe të gjithë ata të cilët do të jenë deri në fund të kësaj jete. Fillimisht përshëndes TV Globin bashkë me stafin e tij për realizimin e këtyre emisioneve fetare. Çdo mend se njeriu si faktori bazë në këtë botë është krijesa më dalluar te Allahu Xhaleshanuhu. Është krijesa e cila posedon logjikën, mendjen që Allahu Dhul Xhelal ja ka dhënë dhurat nga dhuratat më të mëdha. Andaj ki si faktor është i rrethuar me shumë armiq, mund të i themi, të cilët e sulmojnë në çdo moment, në çdo rast. Ata janë pra natyra e cila nuk duket pra xhinet dhe shejtanet, por kemi edhe njerëz të cilët duken por kanë vepra sikur shejtani, andaj këta gjithmonë e sulmojnë njeriu dhe e drejtojnë në atë mëkatin që Allahu Dhul Xhelal nuk pajtohet. Padyshim se njeriu është i përbërë prej di elementeve, pra di komponenteve, ajo ana materiale dhe ana shpirtërore. Ajo e cila me të vërtet e drejton në anën shpirtërore është ndërgjegje e pastër e tij, e cila e kanalizon në atë knasinë Allahu Xheleshanuhu, kurse ana materiale
është ajo e cila me të vërtet ne që i themi egoja e tij e rrokullis njeriu në mëkatet dhe duke ja bën me dinë se shpresa jote është shumë e pak, duke ja bën me dinë se dera e pendimit dhe dera e shpresës të Allahun Xheleshanu janë të mbillura, edhe kështu që ki thellohet e thellohet në mëkatet deri te ajo që ai mund vjet deri te edhe vetvrasja. Mirë po Allahu Dhulxhelal nga mëshira e tij e pakufishme e bëri edhe një moment, një ibadet i cili ka emrin pendim, pra taube, ku i hapi derën besimtarit ose thën ndryshe gabimtarit i cili dëshiron të pendohet për gabimet që ka bë më para. Allahu Xheleshanuhu i hapi këtë derë që ai spaku ta gjej vetë veten edhe të hapi një faqe të re të jetës së tij. Dhe mund të themi se jemi në këtë muaj të bekuar i cili ndërkret ata mirësi që i ka, është edhe muaj pendimit, muaj taubës, muaj i afrimit, muaj i kthimit të jetës ku njeriu me të vërtet mund ta gjejë vetveten. Kemi hadithin e pejgamberit alayhi salatu wasalam ku thotë at-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu. Personi i cili pendohet është i njëjtë sikur ai i cili nuk ka bën gjinahe asnjëherë. Hadithi tjetër që pejgamberi alayhi salatu wasalam me të vërtet na bën me dije se nuk ka krijesë aludon në njeriu i cili ka kot logjik, khairul khata'in at-tawwabun. Pra më të mirë të gabimtar janë ata të cilët pendohen. Çka do të thotë se njeriu sado që të mundohet të ikë nga gabimet, nga gjinahet, përsëri ai mund të bjerë në gjinahin që Allahu Dhulxhelal e hidhron. Mirë po, i ka dhënë një rrugdalë që është pendimi, thotë më të mirë të gabimtar janë ata të cilët pendohen. Këtë e mund ta e përshkruajmë edhe me ajetin kuranor ku Allahu Xheleshanuhu e tregon dëshirën e madhe dhe të flakë që ka ndaj këtyre personave të cilët i kthehen Allahu Xheleshanuhu, ku thot inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Çka do të thotë se Allahu Dhulxhelal i don ata të cilët pendohen dhe ata të cilët pastrohen. Dhe si rezime e kësaj mund themi se pendimi është një vepër që në brendin ka atë dhe përforcon bindjen dhe vendosshmërinë e atij i cili dëshiron të pendohet dhe të kthehet nga gabimet e mëparshme dhe i kthehet Allahu Xheleshanuhu. Çdo mend se dietarët islam, juristët islam janë munduar të japin ta definojnë pendimin çka do të thotë. Ata ja kanë dhënë definicionin duke thënë kështu. Pendim do të thotë në aspektin terminologjik kthim nga rruga e gabuar në rrugë të vërtet dhe të drejt. Mirë po, në këtë këthim ka thot di shtilat të cilet ata janë shtilat bas, ajo është bindja dhe vendosshmëria e ati personi gabimtari që dëshiron të këthehet, dhe në këtë këthim thot du të kete një faktor i cili është ose personal ose fetar. Andaj, ne mund të e themi se njeriu gjatë pendimit nga gabimet e tija mund vije deri si shembull të pendohet për shkak të dobësisë fizike apo se për shkak të dobësisë materiale apo se për shkak të imponimeve të jashtme ose organeve të sistemit. Kështu që dietarët islam për këta persona thonë në këtë mënyrë: ta persona nuk e kanë arritur atë nivelin e duhur islamikisht pra të pendimit, edhepse në atë realizimin si përfaqësor pendimi ka ndodhur, nga se është larguar pra krimi dhe mëkatet nga shoqëria dhe me një farë fjale ose situate shoqëria e ka marrë atë sigurinë vete. Por Allahu Xheleshanu thot ja i helladhina amenu tubu ilallahi taubatan nasuha. Pra në këtë ajet kërkon një sinqeritet në kthimin e gabimeve ose në pendimin ati. Këtu sa atë qka e përmendëm nuk pam sinqeriteti. Këtu ishte pa aftësia e ndonjërit ose mos mundësia ose ajo qka ja ka imponuar faktori i jashtëm që nuk ka pas mundësi. Ju përmendët hadithin e pejgamberit alayhis salam se çdo njeri gabon
Këtë është në natyrën e njeriu që të gaboj, dhe më i mirë prej tyre është ai që pendohet, apo ai që përmendet edhe më herët se ai që është penduar, sikurse nuk ka bërë gabim as pak. Dhe kjo është një prej mirësive të Allahu Xheleshanu që na fali mundësi që ne pas gabimeve të drejtohemi dhe të kërkojmë falje, dhe me shpresë se Allahu Xheleshanu na pranoj nëse ajo tobja jonë është sinqert. Kur flasim për pendimin, me siguri se pendimi ka disa kushte, a mund na thoni se cilët janë kushtet që ai pendim të jetë i pranuar tek Allahu Xheleshanu? Po dishim se çështja është shumë me peshë dhe e rëndësishme, andaj edhe dietarët edhe këtu janë dalë duke i numëruar disa kushte, por këta kushte ndryshojnë varësisht nga gabimi dhe gjinahi dhe ai relacioni që është mes njeriu dhe krijuesit. Nëse është e gabimi që ka të bëje mes njeriu dhe Allahu Xheleshanuhu, ata thonë se këtu kemi vetëm tri kushte. Kushti i parë, largimi i menjëhershëm nga gabimi. Dhe pendimi për veprën ose për atë gabimin që ka bënë. Pra, ta personifikoje ose ta caktoje gabimin, jo të those se une kam jam penduar, pa mos aludu në gabimin, pa mos e emru gabimin. Dhe tre, vendosmëria që mos të kthehet më në gabimin e më parshëm asnjëherë, pra edhe të ndihë një keq ardhje në atë që e ka bërë më para, jo të kese lakmin gjithmonë, sikur të më kthehet koha edhe njëherë të bëj gabim, pra do të kete një keq ardhje. Se i përket kushteve të cilët i përmendëm, kjo kishtë bëje me atë relacion njeri, krijuës, pra mes njeriu dhe Allahu Xheleshanu. Mirë, por nëse gabimi dhe gjinahi ka të bëje me të drejtat ndërnjërzore, pra e prek të drejtën individuale ose personale, dietarët islam këtu e kanë shtuar edhe një kusht tjetër që është personi të kërkojë falje nga personi tjetër nëse është punë ofendimi. Nëse ka të bëje gjinahi me atë natyrës materiale, pra si për shembull vjedhja, ai në këtë rast duhet t'ja kompenzoje ose të bëje dëmshpërblimin e pastaj të bëje atë pendimin. Unë do të përmendi vetëm shembullin e Aliut radiallahu anhu, i cili me të vërtet ne bie atë shembullin më të mirë, më të kompletuar të një pendimi të sinqert, ku hadithin që e transmiton Xhabiri radiallahu anhu thot se një dit prej ditve një Arab hini në xhamin e pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe e bëri lutjen: o Zoti im, unë kërkoj falje këti dhe të ti pendohem. Mirë po, Ali radiallahu anhu e ndëgjoj këtë fjalë dhe ki Arapi hini në namaz, murë të këbirin pra, edhe u lith, pasi mbaroi namazin, Ali radiallahu anhu ju afrua afri, tha, shpejtësia e gjuhës në kërkimin e faljeve është pendim i gënjeshtrave, kurse pendimi jot kërkon një pendim tjetër. Dhe normal që ki njeri u ndalë dhe tha, o sunduës i muslimanve, atëherë më tregu këse qka është pendimi. Ali radiallahu anhu i tha, pendimi është emër i cili përmban 6 kuptime. Në një tha, të për mëkatet të cilët i ke bënë në të kaluamen të pendohesh. Për farzët të cilët të kanë kaluar të i kompenzosh. Dhe të drejtën që ja ke marrë dëkuj, t'ja kthesh. E katërta, tha, ta shkrish vetë vetën në atë nënshtrimin, sikur e ke edukuar vetë vetën në mëkate. E pesta, tha, ta e shijojsh atë hidhrimin në vendosshmërinë, sikur e ke shijuar ëmbëlsin e mëkatit. Edhe nën gjashtë, tha, të qash për çdo të qeshur që ke qeshur në kalumën. Pra, si duket, ki shembull i Aliut radiallahu anhu na jep të kuptojmë se me të vërtet pendimi kërkon një sinqeritet të fortë, të pastër, jo vetëm me fjalë, por kërkon edhe punë, vepra, praktikën, plus asaj të do të thotë edhe zemra tita, jo baza e cila do ta urrejë këtë gabimin. Jo sa herë që ti të jepet mundësia për ta bënë një gabim, ta ka zemra lakmi ose shpirti. Kjo është vetëm një lojë me vetveten.
ju ku përmendët pendimin sqaruat shumë mirë dhe ndahet se ka të bëjë me detyrat që ka të bëjë njeriu ndaj Allahut xhaleshanuhu dhe detyrat njeriu dha sqarim se në këtë rast njeriu pikëpari duhet të kërkojë falje për njeriu që ka dëmtuar e pastaj të pendohet tek Allahu xhaleshanu. Besoj se kjo ishte një informim shumë i mirë për të rishikuesit tan, sepse shpeshherë njerëzit kur gabojnë në vend që të kërkojnë falje atij që i kanë dëmtuar apo të marrin hallallok, ato bëjnë dua, lutën Allahu xhaleshanu, ndërsa Allahu xhaleshanu na mëson që ne të drejtohemi pikëpari tek njeriu. Po, se nëse Allahu xhaleshanu ja fal gabimin personit tjetër i cili është i natyrës pra e drejtë ndër njerëzore, atëherë Allahu Dhul Gjelal i bën padrejtësi palës tjetër. Për këtë Allahu Dhul Gjelal nuk bën padrejtësi. Njerëzit bën atë padrejtësin edhe ne si njerës, si krijesa duhet të kërkojmë atë hakun ose të drejtën të japëm tjetërit. Për atë Allahu Dhul Gjelal në ka lënë të lirë që ne të miremi me njeri tjetërin. Kur flasim për pendimin, ka shumë njerëz të cilët disa herë vetësohen për gabimet që i bojnë, për përsëri mashtrohen duke thënë se ende është herë do të pendohen më vonë dhe shpeshherë ndodhen që dikush mos e ketë edhe mundësinë që të pendohet. A duhet të shpejtojmë me pendimin apo ta lëm kur do të plakemi? Shumë mirë, shpejtja me vend se shumica e njerëzve nga ajo natyra se neve gjithmonë ana negative më shumë na tërhek se sa ana pozitive, kjo krejt mbaret nga akumulimi i imanit në zemrën ati. Dietarët islam edhe këtu janë dalë dhe kanë dhënë përgjigjen që mos ne vallë të bredhim me mendjet tona dhe me mendimet duke i dhënë secili përparësi vetes. Ne kemi bazë ajetin kuranor, pra Kur'anin, sunetin e pejgamberit alayhis salam edhe konsensusin e dietarëve. Të gjithë këta burimet esenciale islame na referojnë dhe na drejtojnë që ne sa më herët dhe sa më shpejt të shpejtojmë në pendimin nga gabimi që e bën njeriu. Pse? Për arsye se të arrihet qëllimi final i pendimit e që është largimi nga një barë që e mban në vetveten. Di, të arrish të fitosh mëshirën Allahu Gjeleshanuhu në ahiret dhe tre, që shoqëria të largohet dhe të ketë një siguri nga krimet dhe mëkatet që bëhen nga njerëzit e pakujdesshëm. Dhe si qëllim i katërt, thot, pasimi i të mirave mbas këtij pendimi të arrish që të i marrësh. Mirë po Allahu Gjeleshanuhu këtu neve na tregon se në ajetin kuranor wa tubu ila Allahi gjemien e juhel mu'minuna la allekum të flihun. Qka dhe thot se Allahu Dhul Gjelal për mes këti ajeti na tregon se o ju të cilët dëshironi të pendoheni. E juhel mu'minuna la allekum të flihun. O ju besimtar që të gjeni shpëtim. Pra, njeriu me pendimin nga gabimet e mëparshme e gjen shpëtimin te Allahu xhaleshanuhu. Gjithashtu mund të përmendim se pejgamberi alayhi salatu wasalam neve na ka pru shembuj e shembuj në jetën e tij, por edhe pas vdekjes së pejgamberit alayhi salam kemi shembuj nga persona të cilët kanë dashur të pendohen dhe të mbesen si shembuj në të ardhmen. Tregohet në një hadith që e transmeton Buhariu radiallahu anhu, ku pejgamberi alayhis salam thot, një çifut pasi që kishë bënë gjinahe dhe e dinte vetë vetën dhe e ndjeti vetë vetën se po i afrohet vdekja, i të bëj fëmijët e vetë dhe u tha këta porosi, o djemë të mi, o fëmijët e mi, po e ndjej vetë vetën se jem duke e lënë këtë botë, kam bënë shumë gjinahe, u porosis që pas vdekjes time trupin tim mos më varrosni në varrezë, por të më digjni trupin tim dhe hirin e këtij trupi ta e merrni dhe ta e hudhni në majet më të larta të një mali, por edhe atë në ditët ku ka erë, që të shpërndahet. Me të vetmin qëllim se tha e di vetë vetën se kam bërë gjinahe dhe dëshiroj që mos t'i dalë Allahu Gjeleshanuhu. E gjithë kjo ndodhi prej frigës që kishtë ndaj Allahu Gjeleshanuhu. Normal që nga friga se kishtë takim me Allahu Gjeleshanuhu, a e dinte se do të takohet me Allahu Dhul Gjelal. Por, duke pa fuqin
Allahu Zulxhelal të pakufishme dha urdhën që hiri i trupit të këtij të vdekurit të tubohet dhe të i përgjigjet Allahu Zulxhelal, kur Allahu Xhelashanhu e pyeti: "O robi im, çka të bëri ti që ti të veprosh në këtë mënyrë?" Tha: "O Zot, e disha vetveten se kam bërë gjinahe dhe nuk dëshirosha të dal para teje me gjinahe, edhe për këtë e lash porosi fëmijëve të mi që të ma e djegin trupin." Allahu Zulxhelal i u drejtu me lekve duke thënë se dëshmoni se robi im pra është penduar dhe do t'ja fali gabimet. Pra ki shemull nga bën me dije se njeriu duhet mos t'a lënë vetveten deri në momentet e fundit të jetës që ai ndoshta i jepet mundësia të pendohet, po ndoshta edhe i mbaron jeta kur e dim se vdekja është një vërtet e pakontestueshme, është diçka që Allahu Zulxhelal ne i ka caktuar. Jeta e njeriu ka fillim dhe patjetër të ketë mbarim, por brenda këtij intervali kohor të jetës ai manevron me jetën, pra është në garë, mundohu që në atë librin të numrohen dhe të regjistrohen veprat e mira e jo veprat e këqija, pra gabimet. Gjithashtu mund ta përmendim hadithin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, i cili ka të bëje me vrasin e 100 vetave, hadith që dietarët e marrin gjithmonë kur ka të bëje me temën ose me çështjen e pendimit, e marrin si bazë. Kur ki njeri i vrau 99 veta dhe dëshiroj përsëri të pendohet, pra kërkonte të Allahu Xhelashanuhu të i drejtohet, dhe kërkon njeriun më të ditur në këtë sipërfaqe të tokës, e drejtuan ke një prift dhe ai ja bën i pyetjen: "A ka për mua teube nga se kam vrar 99 veta?" Tha: "Për ju nuk ka teube." Atëherë ki personi edhe këtë e vrau, u bën 100. Mirë, po përsëri kërkoi teube, pra rrugdalje, e drejtuan gjithashtu edhe ke një njeri i ditur, por pra dietar islam. Tha: "A ka pendim, a ka teube për mua?" Tha: "Gjithqish, pra nuk mund të ta ndalim të ta marrim këtë drejtë, se Allahu Xhelashanuhu ja ka leju, ja ka hapë këtë derë personit." Por tha: "Të porositi që ta e lësh këtë vend të drejtohesh në filan fshatin ku Allahu Xhelashanuhu madhrohet dhe lavdrohet, dhe le këtë vend i cili po bëhet fesad dhe shkatrim." Mirë po, caktimet e Allahu Xhelashanuhu janë në diturinë e tij, gjatë rrugës e kapi vdekja dhe vdiq. Tash po hini ajo mos marrëveshja mes melekëve të rahmetit dhe melekëve të dënimit. Melekët e rahmetit filluan duke e mbrojtur interesin e këtij personi, thanë: "Ki i u pendu Allahu Xhelashanuhu duke u drejtuar në këtë vendin e adhurimit." Mirë po, melekët e dënimit thanë: "Jo, ki brenda jetës së vete nuk ka bon asnjë punë të mirë dhe meriton pra dënimin." Por Allahu Zulxhelal nga mëshira e tij e madhe e dërgoi një melek në formë të njerëzit që të jetë ndërmjetësues mes melekëve të rahmetit dhe të dënimit, që t'u hapë atë shenjën se të matin vendin prej vendit ku ka filluar të shkojnë në atë fshat dhe vendin që e kalon. Kur e matën vendin, për një pllomb kishte hyrë në territorin e melekëve të rahmetit, kështu që Allahu Xhelashanuhu ja fali gabimin. Kjo është nga mëshira e tij, se jo që Allahu Zulxhelal nuk e dinte se do të vdese, jo që Allahu Xhelashanuhu nuk e dinte se do të ishte mosmarrveshje mes melekëve, por e bëri që ne të kemi mësim nga këta persona në jetën e përditshme. Kur ki person mbas vrasjes së 100 vetëve përsëri kërkoi të Allahu Xhelashanuhu pendim, e kumbet për persona të cilët bëjnë gabime të vogla dhe e humbin shpresën të Allahu Xhelashanuhu, kur i jep një nasihat ose një këshill: "O robi Zotit, pendohu dhe ke frikë Allahu Xhelashanuhu." Thotë: "Kam bën gabime shumë, s'ka kush mi falje." Atëherë Allahu Xhelashanuhu me këtë person shumë hidhrohet, se ai është i cili ja dha jetën dhe ai është i cili ja merr jetën, por mos ta humbi shpresën te Allahu Xhelashanuhu. Nga shembullit që treguat ne kuptuam se sa do të mëdha që të jenë mëkatet e njeriu,
ai është prap njëri, dhe më thënë është gabimtar dhe gjithmonë e ka të hapur dyert e pendimit tek Allahu Xhaleshanu dhe në çdo moment ai duhet të drejtohet dhe të kërkojë falje tek Allahu Xhaleshanu. Blen të përmendim edhe një shembull ku një person vjen te pejgamberi Ali sallatu selam i thotë ja Rasulullah thot pasi të pendohem am falen gabimet, pra a largohen, fshihen gjinahet e mija nga regjistri i punve, thot po. Mirë po, thot, nëse une e përsëris, am shkruhet, am regjistrohet, thot po. Thot, deri kur, për nga mirë a.s. thot, Allahu Gjeleshanuhu nuk mërzitet nga mëshira e ti, diri sa ju të mërzitin nga falja që kërkonit e Allahu Gjeleshanuhu. Që vlen të kuptojmë se Allahu Dhul Gjelal ka mëshirën e ti të pakufishme, pra deret e pendimit ja ka lënë të hapura robit e vetë, kur do që ai të pendohet të kthehet, është i gatshëm. Dhe kemi ajetin kuranor ku Allahu Gjeleshanuhu thot, wa idha se'eleka ibadi anni fa inni qarib. Është ajet i cili në përgëzon se krijuesi kërkon nga krijesa që ai në çfarëdo momenti pa termin të i drejtohet. Thot, unë e kërkoj nga robi im vetëm ai të më bëjë dua, të më lutet. Unë janë shumë afër. E nuk është të si udhëheqësit e kësaj bote të cilët nëse dëshiron të kesh një takim, ai të vend termine dhe kohë të caktuar ose vend të caktuar. Pra është relacioni mes njeriu mes njeriut. Njeriu mes njeriut. E ku mbet njeriu me Allahun Xhaleshanuhu. Dhëmë besimtari, dhe më thonë, në çdo kohë mund të drejtohet Allahu Xhaleshanuhu të kërkoj falje dhe t'i lutet ati dhe nuk ka, dhe më thonë, dhe një kohë të caktuar që ai të shfrytëzoj vetëm për lutje, por gjithmonë kur dëshiron, normalisht se koha më e mirë është koha të cilën ne jemi tash në këtë momentet para iftarit, ku Allahu Xhaleshanuhu normalisht se është afër robit dhe ndëgjon lutjet e tij dhe inshallah të gjithë ne ta shfrytëzojmë këtë kohë me lutje. Kur flasim për pendimin, ai lejohet njeriu që kur dëshiroje të pendohet dhe a ka të garantuar se do të shpërblehet për atë apo do të fitoje për pendimin që ka bërë? S'do mend se premtimet e garantuar nga ana Allahu Xhaleshanuhu janë të pa thyeshme, pra janë të pa luhatshme, nuk janë garanca që sikur ke njeriu i cili të jep një lloj garance, por përsëri ke dyshimin. Ke Allahu Xhaleshanuhu nuk kemi dyshimin, ngasë ai është i prerë në fjalët dhe nuk kthehet fjala Allahu Xhaleshanuhu kur e jep atë garancën e vet. Kemi ajetin ku Allahu Xhaleshanuhu thot: "In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhum, nukaffir ankum sayi'atikum wa nudkhil kum mudkhalan karima." Ju thot, nëse kërkoni për fal, kërkoni pra të falen gabimet e mëdhaja, unë ua fali gabimet e vogla dhe ju fus në një vend të ndershëm. Djetarët islam janë dalë dhe kanë spjeguar vendi i ndershëm të Allahu Xhaleshanuhu më i mirë se sa xhenneti nuk ka. Andaj, ne çdo njëri prej nesh kemi dhe sinojmë, kemi qëllim që të fitojmë razinë Allahu Xhaleshanuhu, pra atë knasin, edhe pas kësaj knasi Allahu Xhaleshanuhu e drejton njeriun në xhennet. Kemi ajetin tjetër ku Allahu Xhaleshanuhu thot: "Wa inni laghafarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada." Ajet i cili me të vërtet në jep këtë atë kurajën, atë garansat se sa do që njeri ju të mundohet të ikje në këtë botë, përsëri këthimin e ka të Allahu Xhaleshanuhu dhe ja jep atë garansat se je i penduar. Wa inni la gafarun, thëtë Allahu Dhul Gjelal, unë jem aji që ja afali gabimin gjinahin kujt. Limen tabe, aji cili është penduar. Wa amene, dhe aji cili ka besuar. Dhe pastaj çka thot Allahu Xhaleshanuhu dhe ai i cili ka bën vepra të mira. Pra në kët ajet janë disa vepra të radhitura siç e kërkon Allahu Xhaleshanuhu. Thumma ihtada. Pastaj thot është përqendruar në atë rrugën e drejtë, në atë rrugën e hidajetit. Pra nuk ka qenë i luhatshëm, nuk ka mbet vetëm me fjalë, besoi. Por kur e shef në praktik, ai namazin nuk e fal. Ai nuk kërkon falje për gabimin, vetëm i thot me fjalë. Pra ki vetëm mundohet të jetë formalitet para seve të njerëzve. Allahu Xhaleshanuhu kërkon pendimin e sinqert, pra pendim i cili del nga zemra e mbushur me iman. Ajeti tjetër që Allahu Xhaleshanuhu me të vërtet na tregon atë mëshirën e tij të pakufishme, kul ya ibadi alladhina asrafu
ala anfusihim la taknatu min rahmetillah, inna Allah jagfir dhunube gjemia. Thua i thot, o rob të mi të cilët e keni ngarkuar vetë vetën, me qka? Me gabime, me gjinahe? La taknatu min rahmetillah, mos i humni shpresat e Allahum gjeleshanuhu, inna Allah jagfir dhunube gjemia. Se me të vërtet, Allahu Gjeleshanu është ai cili i falë të gjithë mëkatet, pra të gjithë gjinahet. Andaj, nëse ndalim e bëjmë një analiz ke këta ajetet, shifët garanca Allahu Gjeleshanu, shifën premtimet se ai kërkon nga robi ti që ai të pendohet. Mos valë ta e gjeje melekul mauti, pra meleku i cili merr shpirtrat e njerëzve krijesave, që ata e kapje befas, pra duke mos u penduar të Allahun Gjeleshanu, kur ka pasur kret mundësi që ajtë pendohet të kthehet, mos të ilane vetë vetës një vonim, se djetarët edhe këtu ndalen, gjdo vonim është edhe mëkat. Andaj thot, obligohemi ne si besimtar që ta e përshpejtojmë pendimin në gabimet të cilat eventuale i bëjmë në jetën tonë. Me shpresë se teleshikuesin ton nga jeti që ju lexuat nga jetin Allahu Xhaleshanu në Kur'anin famëlart, kuptuan se me të vërtet nuk ka gabim që nuk e fal Allahu Xhaleshanu, sa do të qofshin gabimet e njerëzive. Prandaj le të përveç njeriu i por taklak ose shirk Allahu Xhaleshanu, këtë gabim nuk ja fal Allahu. Nëse gabime të tjera që mund t'i bëjë njeriu, i fal të gjitha, prandaj le të jetë kjo një porosi për gjithë, posaçërisht në këtë muaj të bekuar. Çdo njeri prej gabimtarëve që ka gabuar, thamë se çdo njeri gabon, le ta shfrytëzojë këtë muaj të bekuar dhe le të bëjë një kthim në vetveten e tij dhe padyshim se Allahu Xhaleshanu do t'ja pranojë atë pendimin e tij, pasi që muaji i bekuar i Ramazanit është muaj ku shumë njerëz i kthehen rrugës së Allahu Xhaleshanu dhe dhashtë Allahu Xhaleshanu që në këtë muaj të ketë plot prej vëllezërve dhe motrave tona që do të pendohen tek Allahu Xhaleshanu. Ne kur flasim për pendimin, me siguri në jetën e pejgamberit alayhis salam kemi shumë shembuj të cilët na flasin për pendimin. A mund na tregonin apo të veçonin ndonjë shembuj nga jeta e pejgamberit alayhis salam? Po dishim se edhe dietarët asi që ka e përmenda pak më para, kemi hadithin që pejgamberi alayhis salam na tregon për një grua Elgamidije me emrin Gamidije, e cila jetojnë në kohën e Muhammedit a.s. e pranoj Islamin dhe ishte gruja e një prej sahabëve të Muhammedit a.s. Mirë po mbrenda jetës saj, ajo ra në imoralitet, pra bëri zina, e bëri një gabim të madh që pastaj e pa vetë vetën se duhet ta e marrë atë dënimin ose të pastrohet nga ki gjina. Dhe ju drejtua Muhammedit alayhi salatu wasalam, ja Rasulullah, dëshiroj të pastrohem dhe të pendohem. Muhammedi alayhi salatu wasalam tha, pse? Përrasisht se kam bë imoralitet dhe jam shtatzan dhe duhet të dënoj, të dënohem ose ta marr atë të drejtën që më takon sipas rregullave islame. Muhammedi alayhi salam kur ndëgjoj fjalet e kësaj, e pa që me të vërtet ishte gabimi madh, tha, kthehu në shpirt derisa të lindish. Pasi mbaroj koha e lindjes, kjo përsëri ishte vendosur në atë që të marrë dënimin. Erte Muhammedi a.s. tha, ja fëmijun të cilën, më tha që deri në lindje, ja fëmiju që e kam. Tha, deri sa t'japësh atë gjirin, pra 2 vjetë. Pasi kaluan 2 vjet, përsëri kjo e vendosur që të marrë dënimin të Allahu Xhaleshanu, erdhi ke Muhammedi alayhis salam, tha, ja fëmiu 2 vjeçar, unë dëshiroj të pastrohem me një fjalë dhe të pendohem. Muhammedi alayhis salam në këtë moment e mor fëmijën e vet dhe e ngriti para sahabëve, duke u drejtuar atyre, kush e merr këtë fëmijë dhe dëshiron të jetë shoqërues me mua në xhennet. Dhe e mur njëri prej sahabe të prej të pranishmeve dhe për dënimin e kësaj gruje e urdhëroi që të hapet një grop dhe e futën në atë grop derisa e gurzuan dhe ja dhanë atë dënimin, pra me vdekjen. Dhe pastaj urdhëroi që të i falet gjenazja. Omeri radiallahu anhu nga natyra e vetë me njëherë reagoi, i tha, ja Rasulullah,
e bën një punë që e cila kish bën imoralitet dhe ti ja fal gjenazën, thaja o i mirë. Pra Muhammedi a.s. këtë mënirë ju drejtuo Omerit radiallahu anhu, a nuk e pa se kjo ishte pendume me një formë sikur pendimi i kësaj të ishte shpërnda 70 sahabëve do të ishte e pakt. Kjo u pendu të Allahun Gjellëshanuhu. Dhe kjo në tregon se ajo e murë dënimin, por edhe u pendu të Allahun Gjellëshanuhu. Thonë vetëm kërkohet për besimtarve që të drejtohen me sinqeritet Allahu Gjellëshanu për gabimet e tyre, nërsa Allahu Gjellëshanu u garanton faljen njerëzive të cilët ka pendim të sinqeritet. Edhe me një rast dhe të përmendim një shembull i shkurt, Omeri radiallahu anhu duke shëtit në për rrugët e Medinës, e pa një djalosh të ri cili në nësjetullën e vete pëmbante një shishe, por ajo në realitet kishte alkohol mrenda. Dhe Omeri nga lark e pyeti, o djalosh, qka është ajo qka e mba në nësjetullën tënde? Djaloshi e dinte natyrën e Omerit radiallahu anhu që ishte i ashpër dhe nuk mund të dalte ashtu. Dhe ju lutë Allahu Gjellëshanu në moment, o Zotë, mos më mbaro para Omerit. Dhe ju përgjigjë Omerit radiallahu anhu, këtë qka e mba në shishe në sjetlën time është e uthëll, pra e ndroj. Allahu Dhul Gjelal me të vërtet ja pranoj të u bën prapendimin këti djaloshit dhe ja shëndroj alkoholin në uthëll. Kur e mur Omerit radiallahu anhu të shohë në praktik fjallën, e pa me të vërtet se ishte ufto. Pra, Allahu Dhul Gjelal ja pranoj në moment se ki u pendu, nuk dëshiron të para Omerit të dane i mbaruar, i tërpruar. E kumbet njeriu para Allahun Gjellëshanu. Pra, këta janë disa shembuj të cilët e elaborojnë këtë temë, edhepse shembujt janë të pafundme, njeriu mund të gjej vetë vetën në qëfar do segmenti, në qëfar do shembuj të jetës e vete, por aji të marrë si bazë bindjen dhe vendosëshmërin në gabime që dëshiron të pendohet. O që ndëruar, ne ju falemderojmë për kohën që ishi bashkë me ne në këtë bised të bukur, në këtë dit të bekuar të Ramazanit, po së qërish për bisedën të cilën e zhvilluan për një temë shumë të rësishme, për të cilën me dëvërtet gjdo njeri pre nesh ka nevoj të di më tepër, dhe gjdo njeri gëzohet kur kupton se me dëvërtet Allahu Gjeleshanu është i më shirëshëm dhe besimtarit duhet vetëm që ti drejtohet ati dhe të gërkoj falje. Dhe inshallah Allahu Gjeleshanu në mundëson të gjithve që në këtë muaj të bekuar, ti drejtohemi ati, të pendohemi dhe inshallah në përfshi me mëshiren e ti. Prandaj në fund të emisionit, qëfar cila është porosia juaj apo mesajji juaj për të rishikuasit tanë? Mesajji jonë drejtuar të rishikuasve tanë të ndëruar, sa i përket për tëuben, për pendimin, me dë vërtet nuk kemi fjalë, nuk sëndjejmë fjalë, të cilët mund të përfshin këtë temë, këtë adhurim, këtë mirësi të Allahu Gjeleshanu që ne ka mundësuar mbrenda këti muaj edhe jashtë muajt Ramazan. Porosia jonë është që të shfrytëzojnë momentet më të mira, më të shtrenjta ku pejgamberi alayhisalatu wassalam thotë, ibadetet të cilët po krihen mbrenda muajt Ramazan e ka vlerën sa 70 farze jashtë muajt Ramazan. Atëherë, një besimtar i shëndosh me logjikën e tij të shëndosh si ja toleron vetë vetës që të ikin këta momente dhe këta kohrat, këta ibadete, se me pak ibadete fiton shumë të Allahu Gjeleshanuhu. Edhe si përfundim, mund njeriu përmes pendimit të bëje dy lindje. Çka? Lindja e parë është ajo kur ai dul nga errësira e barkut të nënës, dul në dritën ku Allahu Gjeleshanu kishtë saktu jetën e ti, edhe drita ose lindja e ditë është kur ai largohet nga ersira e gabimeve në dritën e adhurimeve. Le të shfrytëzojnë momentet dhe të kapën për ibadeteve të Allahu Dhul Gjelal që të gjenë shpëtimin, insha Allah, për hirë të këti muaj të bekuar, për hirë krejt asaj që Allahu Dhul Gjelal kërkon nga ne si rob, që spaku ibadetet e këti muajt në fund të marrëm shpërblimet e jo vetëm të në kalojnë ibadetet pa mos marrë
atë sevapin ose ashpërblimin të Allahu Gjeleshanu. Inshallah, Allahu Gjeleshanu në mundëson që të përfitojmë nga gjithë të mirësi që i ka falë në këtë muaj të ndëruar. Hoqë ndëruar, ju falemderojmë për kohët që ndajtët, që ishi misafir në misionin Shkëndia të Uzimit, dhe i lutemi Allahu Gjeleshanu për që gjithë këto këshilla që na thatë sonde në këtë emision, inshallah Allahu Gjeleshanu për këto u jep të mira në këtë dhe në botën tjetër. Të lëshkuas të ndëruar, bashkë biseduas në emisionin Shkëndia të Uzimit, sonde në këtë ambijet të bukur, para gjamis së vjetër në fshatin Debresh, e kishim hoxhën e ndëruar, Xhezair Efendit Dormishi, imam në fshatin Senakos, të cilin në emrin tim dhe në emrin tuaj, e falemderojmë për të gjithë të këshilla të bukura që në e tha, me shpresë që të gjithë juve të lëshkuas të nderuar keni mbetë të kënaqur nga kjo bisedë të cilën ne zhvilluam në këto minuta. Prandaj lutemi Allahu Xheleshanu që hoxhës së nderuar dhe të gjithë juve të shpërblej me shpërblimet më të mëdha të tij në këtë dhe në botën tjetër. Po ashtu të lëshkuas të nderuar, pasi ndodhim në kohën para iftarit, që janë momentet më të dashura tek Allahu Xheleshanu, që të shfrytëzojmë këto momentet dhe të pendohemi edhe për fjalët tona që i themi, sepse ne shpeshherë flasim tepër dhe falim fjalë të cilat ne gabojmë dhe fjalë të cilat kanë mëkate, ndërsa ne si musliman duhet të pendohemi edhe për fjalët që i themi dhe të dim se fjalët më të mira që mund të dalë nga goja e njeriu është fjala la ilaha illallah, për të cilën fjalë edhe vetë pejgamberi alayhis salam ka thonë se fjalën më të mirë që kam thonë unë dhe pejgamberët para meje ka qenë fjala la ilaha illallah. Prandaj në këto momente të shfrytëzojmë gjuhën tonë duke e lartësuar Allahun Xheleshanu me këtë fjalë. Edhe një herë ju falenderojmë për kohën që ishim bashkë me ne, duke lutur Allahun Xheleshanu që agjërimi dhe çdo vepër të mirë që keni punuar këtë ditë, inshallah Allahu Xheleshanu t'ua pranoj. Me shpresë se do shihemi sërish në emisionin e radhës. Deri atëherë mirëmbeçi dhe ndahemi nga ju me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begati të Zotit qofshin mbi të gjithë ju.